Thoni dhe ju, Flori, jo më kotë, shumë i vështirë për tu hequr, sepse është një dhjam që ka një densitet, pra një dëndësi ka qëto lartë, sa që edhe nga sjellja e tij në lidhje me enët e gjakut është ndryshe nga ai dhjami i zakonshëm që e shikojmë e prekim ndonjëherë në lëkurë. Ky dhjam ka aftësi të prodhojë hormone, ka aftësi të prodhojë, ne quajmë transmetor, pra molekula të cilat shkojnë në enët e gjakut dhe i nxisin ato për të depozituar këtë dhjam të keq. Prandaj edhe rreziku për infarktet e zemrës dhe insultet e cerebrale është kaq i lartë, sepse ky dhjam i barkut nuk është se ne dhjamin e përfitojmë si një inë që mbase të shëmton pak nga bukuria se nuk është shumë estetik, por nuk bën gjë, është thjesht dhjam, nuk është e vërtetë. Dhjami është një inë shumë aktiv i cili prodhon këto hormonet negative që ndikojnë në nxitjen e inflamacionit, mund ta quajmë pra acarimit të enëve të gjakut, duke i predispozuar ato për të depozituar aty më tepër gëlqere, mund ta quajmë pra të kalë kalciumin për të depozituar më shumë dhjamin e keq kolesterolin dhe për të bërë në fund të një dekade, se nuk është në fund të një dite, është një proces i gjatë, që enët e gjakut të jenë më të ngushtuara dhe detyrimisht ne jenë kaq të ngushta siç ka muskuli i zemrës ose siç ka truri që janë enë, mund ta quajmë filigrane, pra shumë të holla. Nëse aty kemi depozitim dhjami, kuptohet që ngushtimi deri në mbylljet e enëve të gjakut është shumë i shpejtë, prandaj edhe pacientët që kanë atë barkun e varur, mund ta quajmë, ata pacientë janë të parët që përfundojnë në urgjencë me infarkt të zemre ose me paraliza nga insultet cerebrale. Si mund ta shkrim këtë bark, sepse e vërteta është që ju e po e thoni dhe pak më përpara se përveç aspektit fizik të dukshëm që nuk duket shumë bukur estetikisht, ka dhe probleme të shumta shëndetësore. Vajzat gratë, djemt burrat, ka një metodë ndryshe për ta shkrirë dhjamin, duke qenë se ishte edhe ndryshe dhjami në zonën e barkut ku ishte akumuluar. Është shumë e vërtet, Greta, që vetëm të bëjmë të stërvisim muskujt e barkut nuk do të thotë që kemi hequr dhjamin e thellë që është midis organeve. Pra, patjetër që duhet bërë ushtrime për pjesën e barkut, sidomos këto crunchet nga anglishtja, të gjitha ato ushtrime të cilat e trajnojnë dhe edhe pjesën e barkut ndikojnë indirekt edhe në rënjen e dhjamit në pjesën e barkut, por ajo që ka rëndësi është një kombinim midis rënjes në total të peshës dhe njëkohësisht dhe ushtrimeve të përditshme. 20 deri në 30 minuta po e arritëm në total në ditë që të bëjmë ushtrime vetëm për pjesën e barkut, jo vetëm që shohim që estetikisht dukemi më bukur, por arrim të shkojmë deri në thellësi të organeve duke reduktuar këtë dhjamin kaq kërcënues që folëm deri tani. Për rënjen në pesh, i kemi folur shumë shpesh kush janë masat kryesore, rëndësi ka në total që ne të bëjmë një deficit në kalori. Pra nuk ka rëndësi aq shumë se sa sheqer kemi ngrën ose sa proteina kemi marrë, duhet që ajo bilanci ditor i kalorive, në qoftë se për shembull pesha trupore, po e marrim Florin, do ishte për shembull për peshën e tij trupore, do të kishte rreth 2000 kalori në ditë, do kishte nevojë Flori. Atëherë në qoftë se Flori do bënte qoftë edhe 300 kalori minus ose deri në 500 do ishte optimale, pra mos të marrim më shumë se sa 1500 kalori në ditë, atëherë ne sigurojmë që dhjami nën lëkurë të bjerë, pra në të gjithë trupin, por arrim që të reduktojmë dhe dhjamin organor, ku kryesoria është të mos e dhjami që depozitohet në pjesën e barkut, kështu që do ishte ushqimi shtylla kryesore, Greta, pra të bëjmë kalori minus. Uji është shumë i rëndësishëm, sepse jo vetëm, e kemi thënë shumë herë, jo vetëm që detoksikon në total, por njëkohësisht e gënjen edhe pak stomakun që të mos marrim shumë kalori. Po kalori, doktoresha, duhet t'i masim me diçka? Kjo është pak vështirë. Kjo është pak e vështirë, doktoresha. Ti mund të arrish një pikë që të fiksohesh më shumë se ç'duhet. Pra për të matur ato kalorit që thoni ju, siç mund të ndodhë për shkak, kryesisht e njohin ata të cilët merren me palestër, pra dhe përpiqen që të mbajnë atë deficitin kalorik. Është shumë e vështirë dhe pastaj duket pak si pasens që të jesh gjithkohon deficit. Si mund të punoj trupi? Është një lloj, si të thuash, mbaje dritën ndezur, po duke e hequr 10 minuta nga priza. Sallatë dhe supë, një frut. Është pak e vështirë.